Në Korçë ka nisur edicioni 10 i simpoziumit të skulpturës. Skulptor shqiptare të huaj do të jenë pjesë e aktivitetit për të shfaqur artin e tyre në gurë. Tematika për mjeshtrat e gurit do të jetë e lirë. Është përsëri një ngjarje e jashtëzakonshme, pasi ne ndollemi në parkun Rinia, në vendin ku është filluar ngjarja e simpoziumit, dhe këtë vit kemi një dimension të ri me gurët, sepse gurët i kemi marrë në një formë komplet ndryshe nga edicionet precedente për të ndryshuar edhe formatin e skulpturës së parkut. Do mundohemi të risjellim gjithmonë lirinë e mendimit artistike në Korçë, duke bërë atë shembull në gjithë Shqipërinë. Artisti grek Odis Deas Tosundizis prezentohet me një vepër abstrakte. Në Korçën e bukur, po ndihet mirë, e thot se qyteti e ka tërhequr. Ndihem shumë mirë, kjo është e parë në Shqipëri. Dua të falenderoj ata që më ftuan. Punimi im do të jetë abstrakt. Simpoziumi do të mbahet për 10 ditë në parkun Rinia, aty ku do të vendosen më pas edhe veprat e realizuara.